Bordi holandez i sigurisë do të publikojë një raport përfundimtar për shkaqjet e rrëzimit të avionit malajzian Malaysian Airlines MH17 në Ukrainë në vitin 2014, ku humbën jetën 298 persona. Sipas raporteve paraprake, aeroplani është goditur nga objekte të jashtme me energji të lartë, gjë që ka rritur spekulimet për goditjen nga një raketë Tokayer. Perëndimit e Ukrainës kanë akuzuar rebelët pro-rus në lindjet e Ukrainës për rrëzimin e Boeingut, ndërsa Rusia ka fajsuar Ukrainën. Raporti nuk do të thotë se kush është fajtor, ndërsa Rusia do të publikojë po ashtu raportin e saj. Aeroplani malajzian ka qenë duke fluturuar nga Amsterdami për në Kuala Lumpur kur u rrëzua në lindjet e Ukrainës më 17 korrik 2014. Në mes të viktimave të incidentit ishin 193 shtetas holandez.